Isha në 65-ojë në Arben Dukës, ditlindjes Arben Dukës. E di që më bëni për shtypje? Se qa unë flasë për Benin? Për Benin nuk kam qa flasë, dhe më thënë, akoma nuk i kam gjetë fjallë të duar për flasë për Arben Dukën. Bëni për shtypje e shoqa. Dole dhe dha një fjallim që kurëtër për Benin. Më këtonë, e kishtë e fëtyrë ferme një... Për vizdimjes, kishtë e një krenari, një dashuri. E ke përësysh... Edhe thash, sa femra mund të arruin këte për burrin e vetë? Këtë loj fityre, këtë loj fjale, këtë loj dashurie. Dhe përshifësha gjithë se cili ishte godit nga një dashuri, ishte godit nga një fjallë që kështë lënë Arben Duka të këta njerës, më këto dhe ishin gjithë, vetëm hipokrizis kishte, se dihon dhe ajo tha një fjallë, tha, bëhem e fort, tha, se ju kam juve, dhe më thënë se ju kam ju që e keni dashë Arbenin, dhe thash, njeri ju me integritet, ligjot, mrekullueshme, mrapa, se kjo ne do vdesim, do më thënë, do vijë moment që do vdesim, dhe shumë nga ne do hanë qikë më mira, do pinë qikë më mirë, që s'ka pikën e nënësis, dhe të vdesish si Arben Duka, të vdesish njëri i fjallës tate, do më thënë, i qënit krenar, ose qënit me i bosht komtar dhe me i bosht njerëzor, le një dashuri fantastike e kënjës, dhe ajo është si të rinjallesh. Dhe, po busha për në me gjithë ta njërës, nuk arrin të kuptojnë të ndryshim, që ku, dhe më thëmë, se si pak nësi që gruja jote, ose sa dashuri le ke gruja jote, ku rrenë si idiot aty mes një paneli, mu më përshtypje, me sinqeritet. Me, mua më bëm përshtypje mungesa e koherensës dhe mungesa e një boshtin. Për të pak në duhet jesh i ndershme me vetë vetën, unë jam pjesmarës panelesh, dhe po të them, po të pakën, unë jam i qetë me vetën time për ato që them. Nuk kam impostim, nuk kam shtirje në panel. Dhe kjo është... Dhe kjo më bënë më të qetë. Knejësia që, dhe më thënë, jemi bashkë në një program, sepse vërtet e vlerësoj, dhe të shikoj dhe të skanoj, që dhe më thënë, dhe jenë dërmë njëzë me dignitatë.